Ozo, ti gaši. O, hajde, hajde, Aljoš, hajde. Jef ja, jef ja. Nije pa falim njesi. Falim nerit. Za ti gaši pa sjeli. Kad dalje. Ami nekom se limon. Gaš me fizi i njega. E di po taši kovet fundit është kështu në tren. Ska është? Në tren dhe është kështu mi u drejtu njerëzve me zoti. Në tren... A ki fjollë për vëz, këtu në herë që këna thonë vëz. A jo jo, trendi është, trend do me thonë në mod. Aha, o s'pidi këtë zene, po që shini? Mirë. A i një tonë bytën? Krejt, që në është mirë. Me vëz një lakë, krejt. Mirë, falinderit. Po në unën që shë ki? Mirë, mirë. E, zëtë që qërë, e një e fra mirë për tonë gjithë. Që shë jetë? Mirë, bre, mirë. Djemët? Mirë, për zotë, djemë, ja, mirë. Veta jetë mujtë? Valoj, po mirë, hale, po mirë. Kloka, që shë është? Po mohët e raje, po mohët. Shqyrë, shqyrë, bërë, gujët lumë. E, po kjo alafari me të zënë e minë, thënë, diqka me kamion, të poshtë, ka gilonin e për një punë benzines. Me kamion një lanë, ku si ka mo... Jo, ka punë pa benzines që atë shkallëve të poshtë, aty të e mini marketi, tha, qukulada, e konë punë, diqka kaseta, thënë, kaseta. Punë? Ka dalë. Ato lëndinat, kështu, qingjat, të poshtë, të vrapu. Ka dalë, qazim, po e herë qikon, po e herë. Qokë ka të vinë qazimi? Më anglatis, se sens jëmë të të morvesha, po më anglatis shëpë. Po, këto ujvarat... Po, i di, po jëmë konde. A i konde ujvarat? Po. E ujvarat aty në për masaneli valë që shtrihen gjëra, të bukra me lule, besa e. Po, në shëndjegjit lule plët. Jo, për dimën e kom fjallin. A, dimë. Qazim, qoz. Qo, ka të vynë qoza? O, më më përkëthy shqip se sens jam të të morvesh ma këtë lavit kamionin një ladnë gjezidja fa... Hej, mirë, që shqip. Hajt shqip amonit kuft. Shqo, se... Desha të themë se... Po. Duke u bazuar në intertrashedencën e katrahurave psikologjike, të fetishizmit transcendental që është mjaft ingenioze, kozmike, shumë shtresore. Naliher, qazim po e herë që konë. Qka ki me qazimin? O sen si jom të të morvesh ka i të i thulli. A mu bash sen si jom të të morvesh. Isha të thulli për qështjen që është shumë shtresore. Po qështë, shka? Shumë shtresore, bile edhe kozmike. Ja. Hiq, që tash ma ke oj kryt më ke të lu. Qoz po e brej her që kon? Lebre qozën se on pun veta. O sëm ty të morë vesh, o djoll, sëm ty të morë vesh ka jetu i më thonë, a shka i ka flet. Po sëm të thonë kur gjo? Unë jëm ka e di që si jetu i thonë kur gjo, po du me di shka jetu i thonë. Veç po flasës po thonë kur gjo? Veç po flet, tash, a mua në gjitë më më zara bota? Aja, larga soj, po, jëm të e dosh me formu një parti politike. Po, ja paf shirin, shka pa do me mbon për mua, më kështin partia? Jo mërë, zdo me thonë, aja që shdush, po jëm të ushtru me folje me s'me thonë kur gjë. Po, a pa që është pi që të ushtë? Po jo, po ta qef me pi një kafe me ty. Jo, po s'pe pi kafe me mu heq, qu, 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 e, mas më këthes, mas më këthes, qu me ftyra vrugt, me formu politik për, e tash mu zarabot me muhe. Mun ka qëtë burin plakës e spote, këtë HUP! Po fare flisht i shikon. Kuuu! Për i mesit tina, pas ka të mishku politike, se më ka oj kryt. Më ka trullu krejt. Qe? Ma prish edhe kofën që kesh të jetë pi. Oja paf shërin politike, qonë shërin ja paf!